Familja Jashari është prej vitesh e armatos, prej 91-ës. Në thonë familja Jashari edhe djemtë rreth familjes Jashari, për shembull Vesel Selimi, mixha i Sulejman Selimit, nuk folet as për këtë njeri, është gjallë, unë e kum taku pastaj në Tiranë, është njëri prej njerëzve që u plagu në 91-ën, anë për te këtu e ka marrë një plumb, në rrethimin e parë të Jasharëve. Edhe thuhet, legjendat, edhe si ka tregu edhe ai pak, se nuk flet shumë për rastin, ata disa burra në spitalin e Prishtinës, gjatë natës kanë arrit me tërhek nëpërmes çarshafa e kanë lidhë prej katit 4 në spital këtu, plagosun e kanë qitë jashtë, e kanë marrë me makinë edhe e kanë depërtu në Gjermani. Tani pastaj ky tek 96-7 na jemi taku në Tiranë edhe ky u kthy prap në lu bashkë me ton tjerë. Pra familja Jashari u kon në dyluftim me Serbinë, qysh herët. Plus Serbia ka pas bastisje, arrestime, dijet edhe për grupe tjera të armatosura që janë konë në Shqipëni.